Athina zyrtare e me e shqetsim pjesmare në dy zyrtarve të partisë qame në qeverinë shqiptare. Këtë fakte ka pohuar vetë zëdhënë si ministri se jasht greke, Georgi Dilave i cili pjotër për këtë qështë e gjatë një konferenëse për shtyp, tha se qeveria greke i ndjek me kujdes këto emrime, si pas ti postet që mban pëdëju në qeveri, dëmtojnë mardhënjet mes dy vëndeve fqinjë. Ne kemi qënë të informuar në lidhje me pjesmarjen e dy zyrtarve të PDIUS në i qeverin shqiptare, sepse ndjeki me kujdes zhvillimet e brëndshme në Shqipri dhe jemi plosisht të vetëdishëm për ekuilibrat politikë që përzhvillohen në këtë vend. është e njohur gjithashtu se partia PDIU ka pozicione që pengojnë mundësit për përmisimin e mëtejshëm dhe forcimin e mardhëneve tona dy palqe. Zëdhën si Ministri se jashtë me shtoj mëtej se pret nga qeveria shqiptare që të konfirmoj angazhimin e saj për të përmirsuar mardhënjet me shtetin Helenë. Reagimi vjen vetëm dy dit pasi Berisha shpalli e mërimin e Adrian Tanës si zëvëndës minister të arsimit dhe të Abbas Hados si zëvëndës minister të kulturës. E mërimet ishim pjesë e marveshjes me SPD-s dhe PDJ-us për bashkjeverisjen.